Shqiptarët nuk do të paguajnë më shumë për energjinë elektrike. Ky të paktën është synimi që ka ligji i ri për energjinë elektrike i prezantuar nga ministri Nasip Naço, i cili gjatë fjalës së tij në parlament tha se me miratimin e këtij ligji synohet të liberalizohet tregu i energjisë elektrike. Pas miratimit të këtij ligji shtohen në treg edhe aktorë të rinj, duke sjellë liberalizimin e këtij tregu, konkurrencën dhe natyrisht uljen e kostave. Një nga problemet më akute dhe të shumë debatuara në vend, atë të çmimit të energjisë elektrike, i cili pas këtij ligji nuk do të pësojë më rritje artificiale. Po ashtu me këtë ligj ne përfundimisht japim tregut të energjisë elektrike e bëjmë atë një vend të liberalizuar. Opozita nuk pranoi që të merrte pjesë në votimin e këtij ligji, i cili u shtyp për miratim në seancën e ditës së premte. Gjatë fjalës së tyre, deputetët e opozitës thanë se ky ligj vjen shumë i vonuar në kuvend. Një projekt ligj i cili liberalizon tregun, i cili do të çlironte konsumatorin shqiptar nga mbi ngarkesa në faturën e vetë e energjisë, është penguar për 7 vjet. Për këtë arsye, në qeverinë tuaj duhet të fillojë një hetim penal kush e ka penguar ligjin të vi këtu më parë. Përse qeveria nuk e ka sjellë deri më sot? Po ja them unë. Në vitin 2007 qeveria ka marrë një ligj i cili në thelbin e tij u jep të drejtë, u siguron bizneseve energji me çmim të ulët, aq sa paguajnë qytetarët. Ajo që bëhet këtu reflekton pikërisht konjunkturën e ndryshme që ka sot energjia elektrike. Ky projekt ligj synon hapjen dhe liberalizimin e tregut të energjisë elektrike në Shqipëri, ndryshon skemën e furnizimit në tregun e energjisë, ku veç klientëve tarifor që furnizohen me energji me çmime të rregulluara nga ere, do të futen dhe klientë të kualifikuar, që do të furnizohen përmes furnizuesve të kualifikuar. Ndryshimet ligjore parashikohet të vijnë në jetë në vitin 2012.